Ngërçi krijuar pas ndarjes së re territoriale mes Bashkisë Shkodër dhe asaj malësi e madhe vijon të sjellë pasoja për 4000 banorët e fshatit Grudere, pa ujë të pishëm sepse një pjesë e fshatit furnizohet nga ujësjellësi në Shkodër dhe një pjesë në malësi të madhe. Ata kërkojnë ndërhyrje emergjente. Një pjesë e tyre udhtojnë të paktën 1 orë për të mbushur ujë në puse ku gjejnë, por ka edhe nga ata që kanë probleme shëndetësore dhe kjo i detyron që ujin e pishëm ta blejnë. Po ujë pishëm s'na kanë shkuar tash 10 gjys. Po mohan Po bëhen 2 vjet. Thun kanë pa hap të tubacionet, linjet, e lëshuan do kohë, tash kanë thonë, atje të burimi është me bashki tjetër, pa bashkin e Koplikut, ku diu, bashki që janë marrë vesh nërveti, uj së nagarë vesh qapë marrëm me pusa. Nuk menuem sa është ashtu i mirë, uj pusave, nuk e ka cilësin sigur uj të e burimit. Po shumë vështirë, Shumë vështirë, na kena ujë me loa, me kështu po, ujë pishim s'kena. Unë jam 67 vjeç, edhe sot kam shkuar jore larg me mush ujë ku ka burime, ku e diktojmë se ka nëjë qezme, nëjë burim, nëjë. Me bidonat ujë mush ujë, nuk kena ngritë probleme, bol. E kena quë disa herë letër kryetarës bashkisë, s'na u ka përgjigje s'pak, bëjsh ujë me bidona, me i nonë vetëme në shpi, bëshu me bidona e habishme. Ishin mi letë marë kemp, edhe 50 më do të me ble ujë, se pa ujë nuk ka jetë. Për isa kush kësë duan? Na tash 2 vjetë se s'kena ujë jetë. Në sinën e verës gjendja është më shqetësuese pasi puset shterojnë. Ata shprehen të revoltuar se vetëm në kohë fushatash elektorale u premtohet zgjidhja e problemit dhe më pas askush nuk kujtohet për ta. Pavarësisht ankesave të shumta që banorët e Grudës kanë bërë, ende askush nuk ka bërë asgjë për të zgjidhur këtë problem. Deri në momentin që të dy bashkitë të zgjidhin problemin në mënyrë institucionale, Gruda do të vijojë të ketë mungesë të ujit të pishëm.